Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Ka shpëtuar ai që është pastruar, që përkujton madhërinë e Zotit të vet dhe falet. Shikoni sa e rëndësishme është ky mesazh nga surja A'la. Pra ka shpëtuar ai i cili është pastruar dhe pra që përkujton krijuesin Allahun fuqiplot dhe falet, pra sepse ai e din çfarë peshe dhe rëndësie të madhe ka dhikrullah, përmendja e Zotit. Wala dhikrullahil akbar, dhe përmendja e Zotit është gjëja kulmore, madhore. Andaj ky mesazh i fuqishëm na tregon se çka na pastron shpirtin ton dhe çka na bën të drejtë dhe të sinqert me vetveten, me njerëzit, me komunitetin. Përmendja e Zotit, orientimi ka mirësia, ka e drejta.